Tani është koha për bisedën në studio, e kam kënaqësinë sot në këtë pjesë të takimit tonë, bisedoj me Arianita Ambunishi nga Banka Qendrore e Kosovës, mirë se vjen Arianita. Si ju qim. Dhe Ardita Begu, po ashtu nga BÇK. Ne që në fillim këti takimi e përmendëm që sot në këtë pjesë të bonbonit, do të bisedoj më shumë për edukimin financiar dhe fushës së kursime në përgjithësi, edhe ndërgjegjësimin jo vetëm të të rriturve, por edhe të fëmijëve në kohën kur ata marrin një lloj edukate apo përgjegjësie në këtë drejtim një përvojë të mirë. Besoj gjithçka në kuadër të javës së ndërkombëtare të parasysh që ka nisur nesër. Por nëse flasim përgjegjësi për qëllimin dhe konceptin që ju e keni mendu, cili ka qenë ky qëllim sa i përket organizimit të kësaj jave, Arianita? Java ndërkombëtare paras është në qarje që shënohet në mbar botën, më saksisht në javën e dytë të muajit mars dhe mbahet çdo vit. Qëllimi i organizimit apo shënimit të kësaj jave është fuqizimi i gjeneratave të reja që të jenë sa më të përgjegjshëm dhe që të jenë qytetar me njohuri ekonomike. Mirë po, fokusim të veçantë kjo ngjarje i ka dhënë është përcaktuar më shumë ti tek fëmijët dhe të rinjt në mënyrë që ata që nga fillimi i arsimimit të tyre të krijojnë njohuri bazike sa i përket edukimit financiar në përgjithësi e më konkretisht që është edhe si të them mesazh dhe moto e kësaj jave që të jetë përfitimi njohurive të reja rreth kursimeve paras, pra menaxhimit të drejtë të parave në mënyrë që fëmijët të kenë sa më të përfitojnë sa më shumë njohuri që në të ardhmen të kenë një stabilitet sa më të qëndrueshëm financiar. Do të se kur flitet për këtë kohë Kosova nuk qëndron edhe mirë qoftë me nivelin e pagave qoftë në aspektin ekonomik, por edukimi i gjeneratave të reja besoj është rëndësishme. Besoj që kjo ka qenë edhe arsyeja që ju ka shtyr juve si bank që të filloni organizimin e këtij aktiviteti. Po, Banka Qendrore si institucioni më i lartë financiar në vend, njëri ndër qëllimet kryesore të bankës është ruajtja e stabilitetit financiar. Prandaj na takon neve si Bankë Qendrore të edukojmë gjenerata të reja që të krijojmë një të ardhme më të mirë për Kosovën. Edhe si pjesë Banka Qendrore është antarësuar në organizatën ndërkombëtare për financa për fëmijë dhe të rinj. Do me thonë, qëllimi i kësaj organizate është që edukimi i gjeneratave të reja. Edhe mendojmë që kjo është mënyra më e mirë se si të kemi një të ardhme më të mirë, që të kryojmë një të ardhme më të mirë për ta. Flasim pak për angazhimin që keni pasur dje, por edhe sot në kuadër të kësaj jave sa i përket punës që keni bërë me fëmijë. Cila ka qenë çësia ju ndaj fëmijëve që të jepni sa më shumë informacion për një çështje të tillë që lidhet me kursimet? Po, shënimi këtij aktiviteti, do më thënë javës ndërkombëtare të paras, ka filluar dje dhe ka filluar me dy shkollat fillore të kryeqytetit, përkatësisht me shkollën Ismail Qemajli që është mbajtur dje aktiviteti dhe sot është mbajtur në shkollën fillore Hasan Prishtina. Ky aktivitet ka zgjuar interesim mjaft të madh dhe nxënësit e kanë mirë pritur me qenë se tek ne si CK-t edhe ju nuk kanë njohuri të mjaftueshme rreth menaxhimit të financave dhe në përgjithësi edukimit financiar, prandaj ne jemi fokusuar në këtë aktivitet që prezantimet dhe të gjitha njohurit që t'i bartim tek nxënësit dhe ata kanë arritur që shumë mirë ta kuptojnë këtë mesazh dhe përmes njohurive dhe ideve të tyre që kanë pasur për në përgjithësi për kursimet, parat, menaxhimin e paras, kanë arritur që mjaft mirë t'i paraqesin përmes punimeve të tyre. Punimet cilat janë bërë dje? Po, punimet janë bërë dje dhe sot. Ne kemi, na kanë lënë shumë bresa, kemi qenë shumë të impresionum prej punimeve të tyre, edhe me gjithë se edhe pse fmi të vegjel, dhe dhe më thënë klasë të dyta dhe klasë të pesta, por kanë arritur aqë mirë t'i paraqesin i detë të tyre, që i kanë bërë qoftë për mes vargjeve, qoftë për mes ndonjë eseje, vizatimi, dialogu në mënyrat të ndryshme, por kanë arritë shumë mirë që ti prezentojnë ato dhe njëkosisht edhe për mes
mes prezantimeve, për mes fjalimit në të më konkretisht të guvernatorit të Bankës Qendrore zotrit Bedri Hamsa, i cili ishte dje i pranishëm në shkollën Ismail Qemali, ata kanë arritur të fitojnë mjaft njohuri sa i përket kursimeve dhe menaxhimit të drejtë të paras. Ardita, dua di pse ju keni qasur vetëm fëmijëve. A nuk ka nevojë në një mënyrë edhe pjesa tjetër e popullatës që të ndërgjegjësohet më shumë sa i përket mënyrave se si do të shpenzoj paratë që ka fituar? Në fakt, Banka Qendrore nuk është që e ka vetëm këtë javë për të dhënë, do më thamë, për të bartur edukimin tek qytetarët. Kjo javë është e dedikuar posaçërisht për fëmijët, por Banka Qendrore, qysh me themelimin e saj, e ka pasur të zhvilluar edukimin financiar. Por në vitin 2013, programi edukimit financiar është fuqizuar në Departamentin për Marrëdhënie me Jashtë. Do më thonë që nga 2013 ne vazhdimisht mbajmë ligjërata në për universitetet të ndryshme, si në Universitetin Shtetëror edhe në universitetet private, ku zyrtarët e Bankës Qendrore shkojnë dhe mbajnë ligjërata për sistemin financiar, rolin e bankave, sigurimet, pensionet, varësisht prej programit të tyre mësimor. Po flasim për fëmijët, ne kemi materialin që është përgatitur dje nga tereni, ku ju keni qenë aktiv dje qofë në zhvillimin e punimeve, qofë në bashkëpjesë dhe më nxënësit për këtë çështje, dhe do ta shohim bashkë materialin e kolegës sonë Afrodita Durako. Nxënësit e shkollës Ismail Qemali në Prishtinë para zyrtarëve të Bankës Qendrore të Kosovës shpalosën njohuritë e tyre që kanë për përdorimin sa më të mirë të parasë. Kjo është një arkë kursimi. Parat që të japi prindërit, juve munden një tifus një këtu dhe të kurseni paratë. Dhe kjo kacë mund të mbushet me të hola bashkë, po, që mund të ishpenzosh duke bler diçka për dëshirën tënde, po, ose për të afërmit e tu. Po. Kështu po shënohet java e paras në Kosovë. Fëmijët përmes aktiviteteve kreative po përpiqen të mësojnë dallimin mes nevojave, kërkesave dhe dëshirave të tyre. Kjo është kaca ime. Unë të gjitha parat ishte këtu. Nëna ime parat e mija mi qënë në bankë. Guvernatori Bankës Qendrore të Kosovës, Bedri Hamza, ishte në mesin e nxënësve të shkollës Ismail Qemali në Prishtinë për të diskutuar me fëmijët se si mund të përdorin para në mënyrë sa më të arsyeshme. Do të shpenzërim para aqë so ke mundësi. E para do të mi po so janë nevoja tona me fitu, pastaj mbi asoj nëse so kemi të hyra, na do t'i menagjojmë dhe shpenzime tona. Keni kursyer ju në moshën e këtyre fëmijëve dhe a vazhdonit kurseni? Edhe sot gjendja financiare në Kosovë është atill që mundëson një komoditet të madhë që të kemi kursime. Ndërso për moshën tonë, unë kur këmë qenë këtë moshë, na kemi pas shumë pak qasjet e paratë. Euro e vlefshme e shtrejnë, blejmë, kursejnë. Mësuesja Donjeta Latifi tregon se për rolin e paras në klasën e saj bisedohet shpesh. Këshilla saj rëndom të është që fëmijet të kursejnë dhe t'i shpenzojnë parat me arsye. Vinë fëmijet në klasë me euro në gjep? Unë kam bisedu me prindrit dhe ju kam thënë që t'hollat mos t'i kenë fëmijit me vete edhe nuk e besoj që ndonjë fëmi merë pare me në klasën time. Edhe na ka pëlqy kështu me bo, këna shkru, unë kam shkru një se, kam bodhe në 5 vargësh, edhe i kam gjitë parat. Dhe pasi që parat janë të vlefshme, janë shumë të rëndësishme, ato duhet të dime dhe si ti shfrytëzojmë, apo jo? Po. Keni mësuar edhe në klasën e parë, në basi edhe tash në të dytën, po. Edhe sot mësuat? Po. Nga zyrtarët e bankës? Po. Se si, si mund të përdorim parat? Mund të përdorim, mund të ta marim një kazë, prindri që të japim parat duhet të me mbledhë dhe të ne në fund, qatë ju vim duhet me shfryzu. I ke lutur ndo njëherë prindrit atë shumë për të blerë një lodër edhe pse nuk e pasur nevojë? Jo, edhe si kam lutur një të tillë? Jo, si kam lutur shumë. Do të ti ke menduar mirë, sepse nëse ke një lodër, për shembull një Barbie, se duhet t'i bësh dy të njëjta. Njohuritë e tyre rreth shpenzimit të parave, e i shprehen edhe nxënësit e shkollës Hasan Prishtina.
Kur hy në bank, mendoj për ardhmën time, mendoj edhe për të varfërit që nuk kanë kursime. Njeriu është i lumtur, kur parat i siguron, kur ka nevoj, ato i shpenzon. Janë dhënësit dhe mësuesit Drita Bashota, të cilët i lanë pa fjalë zyrtarët të Bankës Qendrore të Kosovës, me punimet dhe idet e tyre. Këtu ne jemi përpjekur që të paraqesim ashtu si ne kuptojmë vlerën dhe rëndësinë e parasë. Këtu kemi shkuar si të kursejmë, kurse në rrezet e diellit kemi shkuar disa thënie që kanë të bëjnë me paranë, se si ajo los rol kyç në jetën e gjithë secilit prej nesh. Edukimi gjeneratave të reja se si të menaxhohet paraja duke i përfshirë këtu kursimet, punësimin dhe të qenit ndërmarrës ka për qëllim ngritjen e njohurive financiare që mundëson në të ardhmen e tyre krijimin e një jetese më të mirë. Përdorni kartelat e zbritjes dhe diskutoni me fëmijën tuaj sa para keni kursyer, mësoni fëmijëve dallimin mes nevojave, kërkesave dhe dëshirave, dhe mësoni të respektojnë vlerën e parasë. Sigurisht që këto këshilla do të shërbejnë jo vetëm për fëmijët, por edhe për të rriturit, që të dinë se si t'i shpenzojnë paratë e tyre. Kemi paraqitur lule diellin si kursa ajo që zhvilluat dhe ekonomia në bankë. Takimi me fëmijët i zyrtarëve të Bankës Qendrore të Kosovës do të vazhdojë edhe javën që vjen. Punime shumë kreative të fëmijëve me cilët ju keni punuar gjatë dy ditëve, sepse disa prej pamjeve dhe intervistave ishin që janë marrë sot nga kolegja ime Afrodita, por Ardita dua di nga bashkëbisedimi që keni pasur me fëmijët, sa kanë ata informacione sa i përket kursimeve që mund t'i kenë marrë eventualisht nga prindërit të tyre, a kanë ata ndonjë ide sa i përket mundësisë së kursimeve? Në fakt, jemi befasu sepse të gjithë kanë një huri shumë të mira edhe se cili prej tyre thanë që ne kursejmë. Të paktën e kanë thënë, dëshpesojnë që... Po, ashtu thanë. Edhe si pas punimeve që i pamë aty, disa kishin thënë, do me thonë, kishin bë dialog, disa të përmes vizatimeve, kishin bërë se si shkojnë bankë, marrin para, i kursejnë, kanë për të blirë diçka... Shumë bukur e kishim pasqyru, do me thonë, thelbin e kësa jave. Si pas punimeve, ne kuptuam që ata din... Po për punimet, këni dhe një idet, apo gjithë shka ka qenë e lirë, saj përket imaginatës fëmive? Po, fëmijet në një farë mënyre, kanë qenë të njoftuar, nëse mund të them, që idet e tyre mund t'i paraqesin për mes punimeve të ndryshme, si që të cika dhe më parë, për mes vizatimeve, vjershave, tregimeve, e diçka të tilë, dhe ata e kishin kuptuar, do më thonë edhe ishte, me qenë se kishte zgju interesim të madhë në gjarja, aktiviteti që është zhvillu, dhe me shumë dashuri, me shumë përkushtim, i kanë paraqitur idet e tyre rreth kursimeve dhe paras, dhe brëshurat të cilat ja u ka dhuruar Banka Qendrore, ju kanë zgju këshëri, dhe njëri nga fëmijët ishte dëshirojnë realisht që t'i prezantoj tek prindrit e tyre, me ziprist e t'ja u lexoj prindrëve këshilla që banka i ka ofru për ata që mund t'i shfrytëzojnë në të ardhmen rreth kursimeve. Dhe, ndalimi pak të temat cilat ju i keni prekur, qoftë me fëmijët, qoftë në përgjësi në kuadrë kësa jave? Po, java ndërkomtare e paras është e fokusuar, do me thonë, ka për qëllim temën për kursimet dhe paran. Do me thonë, fëmijet kanë qenë të përqëndruar dhe ju kanë përfituar një uri të reja rreth mënyrës e shfrytëzimit të paras, kursimeve, se sa janë të rëndësishme kursimet dhe se si t'i shfrytëzojnë ato kursime në të armen. Dhe më thonë këto paraja, vlera paras, menaxhimi i paras, kursimet, rëndësia saj kanë qenë temat të cilat janë shtjelluar në këtë aktivitet. Ardita, kur folëm për aktivitetet cilat i zhvillon në një mënyrë BÇK sa i përket ndërgjësimit, vedisimit të njerëzve, shoqërisë në përgjësi sa i përket kursimeve që ata mund t'i bëjnë dhe mënyrës shpenzimeve sa me përgjësi në një mënyrë, të logaritur mirë, dua di se cilat janë aktivitetet tjera gjatë vitit që ju i parashikoni, por që në një mënyrë nuk janë pjese kësa jave.
Banka Qendrore, si që cega më herët, e ka programin e edukimit financiar, po jo veçanërisht për kursimet. Këtu përfshihen temat të ndryshme për rëndësinë e bankave, për garantuesit, do me thëmë për temat të cilat qytetarët mund t'a gjenë vetën në to, ose kanë nevojë të dinë më shumë rreth produkteve financiare, ku duhet të kenë kujdes, dhe informata më të detajume mund të marrin në webfaqen e bankës qendrore, ku tash e kemi formua dhe këndin e edukimit financiar. Në këtë kënd janë të vendosura këto artikuj. Gjithashtu, Banka Qendrore... Kalifikoni diçka në të ardhmen kuadrë të edukimit financiar? Po, ne mendojmë që të mos ndalim aktivitetet tona edukative, edhe në të ardhmen mendojmë që do të bëjmë më shumë aktivitetet edukative të këtila, por në një të ardhme mendojmë që edukimin financiar të përfshijmë edhe në shkollat fillore, do me thënë në nivelin nacional. Arianita, edhe vitin e kaluar është organizuar një aktivitet të lloj till, a synon Banka Qendrore e Kosovës që këta aktivitet të bëjt tradicional, të organizoj vit pas viti? Po, dhe vitin e kaluar, Banka Qendrore ka organizuar, ka dhe më thënë e ka shënuar këtë javë, dhe e ka shënuar në të gjitha shkollat fillore të Prishtinës, ku nxënësit ka qenë një lloj loj konkursi, ku nxënësit përmes punimeve të tyre kanë shprehur idetë të tyre dhe punimet më të mira janë shpërblyer edhe nga Banka Qendrore. Dhe normalisht që Banka Qendrore dhe këtë vit e ka vazhduar aktivitetin e saj dhe në një farë mënyrë edhe do ta bëj tradicionale aktivitetin e kësaj ngjarje në mënyrë që të qytetarët, përkatësisht fëmijët, të jenë sa më afër dhe të kenë sa më shumë njohuri rreth sistemit financiar në përgjithësi, produkteve që ofrojnë bankat, paras, menaxhimit të paras, kursimeve, kështu me radhë. Si i keni punët ju me kursimet? Shumë mirë. Mirë? Patas, pata, gjithsesi duhet me kursy. Patas, pata. Vendin për kursime duhet të kemi gjithsesi, duhet të planifikojmë, sepse po të mos shprehja e të kursyerit është shumë domethënëse, jo vetëm për ne, po për secilin qytetar, i cili mendon që ta ketë një të ardhme sa më të rehatshme, sa më stabile dhe sa më të qëndrueshme. Herë, unë po ju falenderoj shumë që gjithet Kosovët me qenë mësafire të takimit unë pasditës bon, po ju uroj sukses në punën e më të tjeshme. Falenderit edhe juve për të tjeshme.